Një aksident i rënd me dy viktima dhe me përfshirjen e disa mjeteve ka ndodhur mbrëmjen e së premtes pranë mbikalimit të fshatit Flak në autostradën Durrës-Tiranë. Burime nga policia e Durrësit bën të ditur se dy persona humbën jetën dhe një tjetër gjendet në spitali plagosur pas përplasjes së disa mjeteve me njëra tjetrën. Fillimisht, automjeti tip Mercedes-Benz me drejtues shtetasin Adriatik Bajraktari 29 vjeç nga Kamca humbi kontrollin dhe ka goditur nga pas në kamion. Sipas së përplasjes ka humbur jetën pasagjeri, shtetasi ETA 25 vjeç nga Durrësi. Pas përplasjes drejtuesi i kamionit ka dalë për të parë çfarë kishte ndodhur, por në këtë moment është goditur nga një mjet që i ka shkaktuar vdekjen dhe është larguar nga vendngjarja. Në aksident janë përfshirë dhe dy mjete të tjera, një BMW X5 dhe një Nissan, ku ky fundit ka goditur BMW-n që kishte ndaluar për të ndihmuar drejtuesin e kamionit, i cili kishte mbetur i plagosur rënd. Policia ka marrë në pyetje Adriatik Bajraktarin, drejtuesin e Bencit, për të hedhur më shumë dritë mbi ngjarjen që u mori jetën dy personave.